Rikthehemi në studio dhe këtë radhë do të zhvendosemi në Saram në fakt për të informuar dhe përgatitjeve për sezonin e ri turistik si dhe jetëzimit të disa projekteve. Ndaj në këtë momente në një lidhje Skype do të më bashkohet kryetari i bashkisë së Sarandës zoti Adrian Gurma. Mirëmëngjes dhe përshëndetje nga Tirana. Mirëmëngjes, përshëndetje nga Saranda. Kënaqësi që jemi së bashku në këtë lidhje të drejtë për drejtë edhe për të folur për sezonin turistik. Nuk e di, a keni nisur nga përgatitjet? Po, përgatitjet kanë nisur, sepse ne e kemi si moto që në çdo fund sezoni të vitit para ardhës, fillojnë njëkohësisht përgatitjet për sezonin e ri. Motoja jonë është suksesi sezonit pas ardhës, fillon pikërisht aty ku mbaron sezoni i ati viti. Kështu që përgatitjet kanë filluar shumë herët se sa tashmë dhe ne nuk presim qeljen zyrtare të sezonit për të bërë përgatitjet, por i kemi filluar ato që në muaj tetor nëndor. Tu nuk dua të them vetëm përgatitjen për sa i përket terrenit dhe infrastrukturës, por pikë së pari hartimin e një strategjie të qartë me investimet që do të bëjmë në funksion të infrastrukturës, duke bërë parashikime të sakta në buxhetin e vitit që jemi dhe në takimet që ne kemi bërë me operatorët turistikë. Është shumë e rëndësishme që të gjitha investimet që bëhen në funksion të infrastrukturës së turizmit të diskutohen me grupet, me operatorët, me grupet e interesit dhe jo vetëm dhe me banorët e zonave, sepse ne në funksion të hartimit të projekt buxhetit për vitin 2022, kemi bërë shumë dëgjesa në gjithë territorin e bashkisë dhe pikërisht e kemi filluar me operatorët turistik. Dëgjesa e parë publike për hartimin e projekt buxhetit ka qenë pikërisht me operatorët turistik, nga cilët ne kemi marrë opinionet, argumentet, sugjerimet edhe vretjet e tyre që i kanë hasur gjatë vitit 2021 në mënyrë që këto të reflektojnë më së miri në hartimin e projekt buxhetit për vitin 2022 dhe të kemi një sezon sa më të suksesshëm. E qartë, problematika për këtë fillim sezoni keni evidentuar? Pa tjetër, ne kemi tashme një përvojë të gjatë në menaxhimin e sezonit turistik. Sfidat kryesore për sezonin turistik janë kryesisht ato që kanë të bëjnë me menaxhimin e mbetjeve, kanë të bëjnë me furnizimin me ujë, furnizimin me energji elektrike, pavarësisht se kjo e funit nuk është në tagrin e pushtetit lokal. Është një kompani e cila bën shpërndarjen dhe furnizimin me energji elektrike të qytetarëve, të konsumatorëve. Gjithashtu sfidë tjetër e rëndësishme është edhe trafiku. Janë marrë gjitha masat në mënyrë që ato çka i takojnë bashkisë pikë së pari për furnizimin me ujë, por jo vetëm, edhe për lidhjen me trafikun e rënduar kryesisht në kulmin e sezonit, që është fillimi 15 ditë i parë i muajit gusht, është se tu ashtë piku i sezonit në Saran, dhe këtu duhet të thënë që sfida më e madhe e bashkisë është pikërisht këtu, është sfida e menaxhimit të fluksit të trafikut, të njerëzve që vinë, por edhe menaxhimit të mbetjeve urbane. Kemi bërë një punë të lavdërueshme vitin e kaluar, pa tjetër që ka vënë për përmirësim, kemi ngritur një task force e cila është në këmbë gjatë gjithë kohës, bën ndërlejsimin dhe njoftimin e gjitha biznese në mënyrë që menaxhimi i mbetjeve kryesisht në pikun e sezonit tjetë një mënyrë e tillë që mos të ketë situata të pakëndshme. Ka pasur disa raste sporadike të cilat ne kemi filluar, jemi angazhuar që tani, kemi ngritur përsëri task force-un dhe jemi çdo ditë në teren për të bërë jo vetëm pastrimin e territorit, por edhe ndërlejsimin e bizneseve të popullatës që pa një territor të pastër nuk mund të kemi një sezon të suksesshëm. E qartë, dhe një tjetër shqetësim kryetar që e dëgjojmë shpesh nga turistët ose edhe nga ne që kemi vizituar Sarandën përgjatë pikut të verës, pra ato që ju e konsiderat pjesën më kulminante të sezonit turistik në ato qytet, është edhe çështja e çmimeve. Shpeshherë dëgjojmë që kemi abuzime me çmimet ose çmime shumë të larta. Nuk e di, masa aq sa është e mundur në kompetencën një bashkie të ndërmerre në këtë aspekt? Është një problem që ngrihet shumë shpesh, por unë do të thoja që përtej fakti që kjo nuk është në kompetencën e pushtetit lokal, ne kemi mekanizmat tonë për ta kontrolluar dhe për ta vlerësuar situatën. Është e rëndësishme pikë së pari të bëjnë ndërgjegjësimin me operatorëve turistik atyre që ofrojnë biznese, atyre që janë njësi shërbimi, që kjo situatë pikë së pari është në të mirë të tyre. Një çmim i rritur dhe çmim që nuk përkon me cilësinë e asaj çka ofrohet, patjetër që është në dëm pikë së pari të atij që e ofron të biznesit, pra dhe ne nuk jemi që konsumatorë dhe turistët të vinë njërë në Saranë dhe mos të rikthehen. Deviza jonë, jo vetëm e jona, por edhe bizneseve, është që ai që vjen në Saranë të vi vazhdimisht të rikthehet, kështu që besoj që
Ka pasur raste sporadike, patjetër, por e përgjithshme është pozitive. Nuk besoj se Saranda është situar, është etiketuar për çmime të larta. Ka qenë çmime që janë pak a shumë të njëjtit nivel me të gjithë zonën bregdetare të jugut. E drejtë, por i referohen shpesher edhe situatës faktit që ne kemi më shumë se një vit, pra thuajse dy vite që jemi në një lethemi periudh pandemike, të gjithë kemi patur vështirësi ekonomike, ndoshta edhe bizneset kanë patur ato efektet, kanë ndjerë efektet e tyre, dhe këtu mund të lindë edhe një nevoj për të patur çmime më të larta, apo nuk qëndron kështu në aspektin e realitetit? Jo, nuk do ta thoj atë, sepse edhe nga ana e strukturave të pushtetit lokal, është kryesisht në vitin 2020 që ka qenë edhe kulmi i pandemisë, janë marrë masa për ta lehtësuar biznesin, qoftë me marrëveshje, qoftë me komunikime të hershme me ta, në mënyrë që ata edhe për shkak të mospasjes së një xhiroje apo mospasjes së një frekuentimi optimal të bizneseve të tyre nga ana e turizmit, nga ana e bashkisë ka pasur lehtësira fiskale të cilat ne i kemi biseduar dhe i kemi diskutuar së bashku me operatorët turistik dhe kemi gjetur zgjidhje më të mundshme optimale duke u dhënë atyre mundësinë që ta kapërcejnë këtë vështirësi. Besoj që kjo situata është drejt përmirësimit dhe nuk ka arsye dhe sens që çmimet e larta të justifikojnë mospasjen e klientelës. Dhe më dukeni shumë optimist, për çmërit duken të larta kur referohemi këtij sezoni. Patjetër, Saranda është një vend i kërkuar tashmë, edhe me investimet e fundit të bërë edhe nga qeveria shqiptare, por edhe investimet e pushtetit lokal, kryesisht në funksion të turizmit, e kanë bërë ofertën turistike të Sarandës mjaft të pasur. Vetëm para pak ditësh ne nënshkruam një memorandum bashkëpunimi me Bashkinë e Finiqit për ta zgjeruar situatën, për ta përmirësuar dhe për ta të zgjatur në kohë ofertën turistike, jo vetëm brenda territorit të Bashkisë Saranë, por për ta nxjerrë atë edhe në Bashkinë e Finiqit dhe pse jo në një të ardhme shumë të afërt edhe me bashkitë e tjera kufitare, me Devinën, me Konispolin, me Imarën dhe për të kaluar më tej edhe në qarkun e Gjirokastrës. Investimi i fundit madhor nga qeveria shqiptare, rruga Kardik-Devinë, e cila shpresojmë që me fillimin e sezonit turistik të jetë e aksesueshme, do të bëjë të mundur që edhe qarku i Gjirokastrës, edhe ato zonat, edhe bashkitë e Gjirokastrës, Sarandën ta kenë më afër, dhe pse jo të jemi me një paket të integruar, me një turizëm të integruar të gjithë bashkë. Kështu që shpresoj, jam shumë optimist që Saranda do të kapi vlerat e numrave të vitit 2019, i cili ka qenë viti, po themi, më i mirë për sa i përket prurjeve për turistët në territorin tonë. Kryetar, kemi shifra se është numri vizitorëve të Sarandës për gjatë gjithë sezonit të verës? Edhe një herë, kemi shifra, numra, kur i referohemi numrit të turistëve? Pa tjetër, unë do t'i referohesha gjithmonë vitit 2019, sepse ai është viti kulminant për sa i përket numrit të turistëve që kanë vizituar Sarandën. Ne kemi disa indikatorë që e vlerësojmë këtë numër. Unë do thoja që numri 758.000 turistë në vit është optimalja dhe është objektivi ynë për këtë vit. Kryesisht duhet të jenë turistë të huaj apo vendas? Nuk ka rëndësi, janë të njëjtë. Ka një shpërndarje, këto dy vite kryesisht përqindja më e madhe kanë qenë turistë vendas me predominim të turistëve nga Tirana, por palën paharruar edhe turistët nga Kosova, të cilët dua t'i falenderoj veçanërisht sepse në periudhën më të vështirë të turizmit, jo vetëm për Saranën, por për gjithë Shqipërinë, ata i kanë qëndruar besnik Shqipërisë dhe kanë qenë situash në numër më të madh turistët nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut, nga Malizi, nga viset mbarshqiptare kanë vizituar Saranën, por pa harruar që tu kemi pasur edhe turistë nga vende tjera, kryesisht nga vendet e lindjes, nga Polonia, nga Ukraina kemi pasur vjet shumë turist, nga Serbia, nga vendet nordike që kanë qenë gjithmonë, edhe nga Italia, Franca dhe Shtetet e Bashkuara. Kjo pak a shumë është, si të thuash, pasha e turistëve që kanë vizituar Saranën. Ne shpresojmë që edhe me përmirësimin e lëvizjes dhe me zbejen e ndikimit të pandemisë, situata përmirësohet ndjeshëm. Ndërkohë, përveç e investimeve në infrastrukturë, përveç e faktit që aty ka një sër arsyesh se duhet vizituar Saranda, çdo gjë mirë që është ofruar nga natyra dhe jo vetëm, edhe nga investimet që kanë realizuar shqiptarët, mund të ndalemi paksa edhe tek disa projekte që janë jetëzuar pikërisht nga bashkia që ju drejtoni, referohen pikërisht rivitalizimit të bandës frymore në Sarandë. Po, është e vërtet, është një projekt i bashkisë Sarandës për rivitalizimin e orkestrës frymore të qytetit.
Saranda ka një orkestër frymore, mjaft të njohur edhe për faktin që në Sarand para disa vitesh është organizuar dhe një festival i orkestrave frymore me pjesëmarrje jo vetëm nga vendi, por edhe më gjerë nga vendi fqinj nga Greqia. Unë para disa ditesh para një takim edhe me kryetaren e bashkisë së Korfuzit, e cila më informoi që vetëm në qytetin e Korfuzit, vetëm në bashkinë e Korfuzit janë rreth 12-13 orkestra frymore. Ndërkohë që ne kemi një dhe ajo është në situatë jo të këndshme, kështu që ne morëm të gjithë angazhimin, të gjitha strukturat për të bërë të mundur rivitalizimin e kësaj orkestre frymore, duke bërë një thirrje nëpërmjet një projekti, duke bërë një thirrje për nxënësit e shkollave nëntëvjeçare për të marrë pjesë. Me shumë kënaqësi konstatoj që thirrjes sonë ju përgjigjen në një masë shumë të gjerë fëmijë edhe prindër të cilët ndikuan tek fëmijët e tyre për të bërë regjistrimin, dhe sot jemi në kushtet që në katër kategori të veglave muzikore që përfshin banda, ne kemi një numër të konsiderueshëm fëmijësh të cilët po marrin mësimet e para, ne shpresojmë që për një periudhë shumë të shkurtër ata të atashohen bandës frymore të qytetit, orkestrës frymore të qytetit, në mënyrë që Sarandës të rikthehet tradita edhe në këtë lëmë. Është shumë e rëndësishme për ne, sepse realisht kemi parë edhe jashtë ku kemi shkuar që turistët nuk duan vetëm pjesën natyrore, bukuritë natyrore që Saranda i ka me tepric, ata duan edhe ushqimin shpirtëror, artin, kulturën, dhe në fund fundit pse jo të jetë edhe një mënyrë e mirë për të edukuar nëpërmjet artit edhe kulturës. Kështu që është projekt shumë i qëndrueshëm për ne dhe shpresojmë që shumë shpejt të realizohet me sukses. Planet tuaj është që të jetë gati për këtë sezon turistik? Ndoshta ana didaktike, kjo është pjesë që e vendosin instruktorët që merren me formimin e fëmijëve, ajo është pjesë, po unë shpresoj që një ndoshta 1-2-3 element nga fëmijët e përzjedhur mund t'ia tashojnë, sepse kuptohet është një proces shumë i gjatë, është një proces i vështirë, i cili do kohën e vet. Dëshira jonë do të ishte që të gjithë fëmijët ishin pjesë e bandës, por bandës frymore, por çështja është që ka specifikat e vështirësitë e veta. Shpresojmë edhe nga diskutimet e opinionet e instruktorëve, shpresojmë që 2-3 element nga këta fëmijë t'i atashojnë, t'i bashkojnë së shpejti orkestrës frymore të qytetit. Me gjëra të bukura do na priska Saranda këtë verë. Shpresojmë që po, ne kemi projekte shumë të qëndësishme, të cilat do t'i shpalosim në vijim dhe shpresojmë që këtë ditë sezoni turistik në Sarandë të jetë krejt ndryshe. Për të konvësuar edhe ata dy vitet e pandemisë që fatkesisht nuk i kemi shëjuar pushimet verore ashtu edhe siç duhet dhe siç e meritojmë. Një thirrje mesazh të fundit për të dhënë për turistët vendas që mandej mund të ftojnë edhe miq që kanë jashtë pse jo për të vizituar këtë qytet për këtë bukurinë qytetare. Unë do ta thoja thjesht me tre fjalë, është logoja që ne kemi në çdo thirrje që bëjmë dhe në çdo postim që bëjmë në rrjetet sociale për Sarandën. Eja në Sarandë, vizitoni Sarandën, pushoni Shqip. Shkëlqyeshëm. Shumë faleminderit edhe ju uroj punë të mbarë në vijim. Faleminderit. Ditë të mbarë.